Të obliguara nuk janë edhe gratë shtatzana të agjërojnë, por a janë të lejuara? Po, të kur jemi tek gratë shtatzana edhe gjithënse, është një dispozit tjetër. Ato që janë shtatzana apo gjithënse, fillojnë me agjërua. Në momentin që shfaqen komplikime, shqetësime, apo që rregullime, çdo nënë që është shtatzane e di këtë në veten e vet, në atë moment e ndërpret, hanë edhe pin, edhe është më mirë për te. Edhe ajo që është gjithonse, në momentin që sheh vështirësi, se fëmia nuk po ka gjitë mjaftueshëm, e ndërpren gjithonjen. Sepse Ramazani nuk është me ta vështirësu të jetën si nënë shtatzan, ose si nënë gjithonse. Absolutisht. Allahu thot në surën El-Bekare, në citatet, në ajetet që flasin për agjërimin, "Femen shahida minkum ash-shahra falyasum." Kushdo që arrin këtë muaj dhe plotson kushtet për me agjëruar